Presidenti e Gjykatës Speciale Katerina Trendafilova edhe zyrtarisht ka nisur punën e saj në konsolidimin e ekipit i cili do të merret me hetimin e krimeve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Caktimi i gjyqtarëve të cilët do të merren në rastet konkrete është hapi i ardhshëm i madh që kjo gjykatë do ta bëjë. Zëdhënësja Evis Benes thotë se detyra e parë e presidentes Trendafilova do të jetë përgatitja e seancës plenare me gjyqtarët. Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i cili u arrestua në Francë me një urdhër arrest të lëshuar nga shteti serb, ka mundësi të ekstradohet në gjykatën speciale, tha kreu i prokurorisë për krimet të luftës në Serbi, Milan Petrovic. Petrovic theksoi për Deutsche Welle se një mundësi e tillë ekziston edhe pse ajo nuk është përmendur në publik. Ndryshe Haradinaj është duke qëndruar në Francë pas vendimit për lirim me kusht nga gjykata në Kolmar. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës sot do të shqyrtoj raportin për zgjedhjet parlamentare në Maqedoni, të cilat u vëzhguan nga delegacioni i saj. Krahas raportit për zgjedhjet e mbajtura në rendin e ditës të tyre, debati më i rëndësishëm i është kushtuar sulmeve ndaj gazetarve dhe lirisë së mediumeve në Evropë, sfidave dhe përgjithësive të mediumeve dhe gazetarisë online si dhe nevojës për të dhënë fund diskriminimit kibernetik dhe fjalimit urrejtës në internet. Në kryeqytetin Astana të Kazakistanit, sot kanë filluar bisedim me dy ditëshe për armë pushim në luftën civile në Siri, në të cilat marrin pjesë përfaqësues të qeverisë dhe ata të opozitës. Bisedimet po ndërmjetësohen nga Rusia, Irani dhe Turqia dhe po monitorohen nga ambasadori amerikan në Kazakistan dhe i dërguari special i Kombeve të Bashkuara për Sirin. Qëllimi parësor i bisedimeve është të forcohet marrëveshja për armë pushim e arritur në muajin dhjetor dhe avancimi i procesit të zgjidhjes së konfliktit që ishte zhvilluar në Gjenevë të Zvicrës. Gareth Bale është bërë objektiv real i skuadrave të mëdha nga Liga Premier. Manchester United dhe Chelsea janë duke menduar të bëjnë ofertë në drejtim të yllit të Real Madridit Gareth Bale. Sipas Don Balon, gjigandet anglezë mendojnë transferimin e ansorit Walesian gjatë afatit kalimtar të verës, duke ofruar plot 200 milion euro për shërbimet e tij. Vlen të theksohet se kur Bale u transferua në Spanjë, transferimi i tij kushtoi plot 100 milion euro. Për këto dhe të tjera informacione, vizitoni gazetën online parrotlla.net. Mirupafshim.